Vllaznia luan të shtunën në orën 16:45 përballë Skënderbeut të Korçës, sfidë vlefshme për javën e 4 të Superligës. Në këtë transfer të kuqe blutulltojnë pas barazimit me Partizanin, prandaj tekniku Tomas Bërdariç kërkon fitoren bazuar edhe në përgatitjet që skuadra ka bërë. For me, in my opinion, we've been very concentrated this week. Mendoj se kemi qenë shumë të përqendruar për ndeshjen e nesërme dhe ky është një fakt praktikisht. Edhe jemi më së gati për këtë përballje. Që nga fillimi i sezonit dhe deri tani ata janë zhvilluar mirë. Mendoj se janë një ekip me aftësi të mira dhe ne nuk duhet t'i lejojmë hapësirat që ata kërkojnë dhe t'jemi mjaft kujdesshëm për këtë përballje, këtë ndeshje. Mendoj se ai përballje me Partizanin ishte një ndeshje e fortë dhe ne nuk duhet të harrojmë që është Partizani, i cili është një ekip mjaft i mirë dhe ata gjithashtu pretendojnë të fitojnë kundrejt nesh. Mendoj se nuk duhet i kishim lënë aq shumë hapësira kundërshtarit, ata ishin gjithashtu shumë mirë në mbrojtje, i dam hapësira dhe ata përfituan pastaj duke arritur çunë. Ne jemi një grup në zhvillim dhe si normalisht që do të kemi uljengritjet tona. Barazime në këtë rast ishin ulje. Duhet të jemi një ekip që ne synojmë që të jemi një ekip për të zhvilluar sa më shumë të jetë mundur dhe për të qenë një ekip me vetbesim për të rritur nivelin e lojës tonë dhe me kalimin e kohës sa të vijë të bëhemi edhe më të mirë. Gjermani Bërdari që ka një përgjigje për Ilir Dajën, tekniku e të kuqve që deklaroi se me Partizanin ishte një vllazni ekzistente në fushë në 45 minutat e dyta. I think everybody should care on his own what they're doing. I think we have 5 points, Partizani 2. Mendoj se secili duhet të shikoj ekipin e vet, ne kemi 5 pikë, Partizani ka 2. Nëse arbitri nuk do ta kishte bërë gabimin tek goli, ne do të kishim marrë 3 pikë dhe do ta kishim fituar atë ndeshje. Mendoj se u mbrojtëm mirë. Gjithsesi tani vëmendja jonë maksimale është tek ndeshja me Skënderbeun. Braziliani Da Silva mungon në këtë ndeshje, ndërsa Diane do të luajë në pozicion tjetër. Mungon Victor Da Silva, nuk do të jetë nesër. Do të luajë në vend të tij Falu Diane, normalisht që në një pozicion tjetër dhe do të bëjmë disa rotacione dhe më pas ky do të jetë domethënë ndryshimi për nesër. Edhe Ardit Krymi është besim plot se do të ketë një rezultat pozitiv në Korçë, ndërsa thotë se skuadra ndeshje pas ndeshje do të vijojë duke një rritje. Mendoj se të tre javët e para kena marrë 5 pikë dhe mendoj që kena njësi kampionat të Bajagit Fort, që është rivalizume shumë. Edhe mendoj që nesën në Korçë është ndeshje shumë delikate edhe mendoj që na duhen 3 pikë se zbanë për vazhdimësinë. Gjitha sfidat kanë rëndësinë e vetë, gjithkusht let për 3 pikë edhe normal që vllaznia den 3 pikë në saj. Mendoj që ndryshimet që janë bërë kanë diku për mirë në ekip, kanë vazhdu dojnë në kohën e vetë ata normal, po mendoj që kanë bërë një punë të mirë. Mendoj që kanë menuar shërbi shumë mirë. Grupi den kohën e vetë që më bërë bashkë edhe mendoj që 6-7 javët e parë besoj që dëshirë një vllaznia më mirë. Pas 3 javëve Super League, Vllaznia numëron 5 pikë me një fitore dhe 2 barazime.